Basha bëhet sërish meme, Rama kap gafën e radhës. Nuk kanë të ndalur gafat e liderit demokrat me për llogaritjen. Kryeministri Rama ka kapur një gafë të kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha për të disaton herë. Në takimin që ka mbajtur sot në qytetin studenti, kryedemokrati Basha ka thënë se studentëve me të ardhur mbi 640 milion lek do ju përgjysmohet tarifa. O bobo, studentëve me të ardhur mbi 640 milion lek, në muaj besoj, do t'ju përgjysmohet tarifa. Të reja apo të vjetra o njësh, shkruan Rama.